Natën e 4 janarit, persona të maskuar kanë hyrë në shtëpinë e Samir Jahiut në lagjen e Trimave në Kumanov, ku dhe kanë sulmuar fizikisht e që ka marrë lëndime të rënda trupore. Samir Jahia për televizionin Festa rrëfen se si atë natë dikur rreth orës 20, persona të maskuar kanë hyrë dhe kanë filluar të shëtisin në oborrin e familjes Jahiu. Me të kuptuar se dikush po ecën në obor, pronari i shtëpisë del dhe kontrollon përreth shtëpisë, mirë po për një çast befasohet nga mysafirët e paftuar. Tukur e kanë drejt, ka kërcit dera. Dera, a unë e çajënë, mrena jam kanë me babën të rujtën. E kam çel vetë derën e hymës atë, derën e sobës së kush kanë xhamë, vetë e ngrejta tash kush rast. Takshi gri. E vesh kur e kam shelën, edhe ka shku më njërën knena. Knena, ka shku për mashpije, tani unë kam dal pjaqe. E të shu ka dalë, edhe unë të shkina, u pëse e ka të në pagës, e sa shta kallë një dritë garajës. E të e më rinë dritën e garajës, kështune, e më kanë kapë më njerë për masë, këtune, edhe tani më kanë ngrejt e masë. E masë anina, unë një njënit e kapë, kështune, ja he ka durë për gojët, sa i dirë, se hunë amë dhëmë ke, se kom të kresë, e shtu ma kanë krejësën. E ngreja kështone, ti thasht ja hiki kapuqin, a mosën ja hika kapuqin. Me maska. Po, me maska ketë janë kanë, total, me dorëza, me maska me ketë. E ma sa njëm ka ngrej njëri që shikone. E që shikone më ka ngrej, e tani njëri më ka njën që shikone. Shikone, dy vetë janë kanë, njëri i shkon për knena. Këtu i shkon i më shëft, a i ki kur ka njën. Tani ma sa njëna, këtu më ka njën, edhe këtu më ftyrë. Edhe mu unë kam ra këtone. E tani masanina sa kanë mujtë kanë mëshua. E unë më nuk di, unë gojnë më kanë lidhë, dorë më kanë lidhë, kam i kanë lidhë, unë s'kam pasar Allah, kas me vikat, as në ndihme, as kërkan me thirë. Me njerë pas janë larguar personat e maskuar, Samiri ka kërkuar djalin e tij të vogël dhe ka njoftuar policin. Erdhën policia, faleminderit, për 2 minuta erdhën këtoni. E masanina se shka kanë bëhë, masanina më njerë e shkohen ndim shkuat të spitali, me mërëndime dhe edhe është jam spitali. Familjarët e sidomos Samiri lutet që ky rast të zbardhet sa më shpejt që është e mundur dhe autorët të dalin para drejtësisë.